Kujtimet e gazetarit Bashkim Trenova. Në mos gaboj, nga fillimi I vitit 1984, Frroku botoi në Zëri I Popullit artikullin me titull Peshku kapet në Shëngjin dhe shpërndahet në Ulz. Ai kritikonte aty një sër të metash të asaj, që quaj në atë kohë ndërmarrja e peshkimit në ujërat e ëmbla, rezultatin e saj financiar tepër të dobët. Pa u përmendur me emër, në artikull flitej edhe për përvetësimet e paligjshme të autoriteteve të disa dikastereve qendrore, që përdornin automjetet e shtetit për të furnizuar me peshk të freskët. Kjo ishte me pak fjalë për mbajtja e artikullit, që u bëshka si një kalvari të vërtet disa vjeçar për Frrok Çupin, gruan dhe dy fëmijët e tij. Atëherë u tha se artikullin e kishte lexuar vetë diktatori. Ai kishte lexuar më parë edhe shkrimet të tjera nga Frrok Çupi dhe ishte shprehur me superlativa. Kështu kishte vlerësuar ai, psr, jo shumë kohë më parë një reportazh që kishte shkruar Frroku kur vdiq, hero I popullit, bab myslymi. Nuk ndodhi e njëjta gjë me artikullin për peshkun. Ai dha porosi që të verifikohen të dhënat e trajtuara në artikull dhe të mbahej qëndrim ndaj autorit, nëse ato nuk do të rezultonin të vërteta. Si pasoj, Frroku I than në redaksi se duhej të paraqitej në rrethin e Mirditës. Atje e priti sekretarja e parë e partisë së rrethit, Gjela Biba, me fjalet, ti e armik I partisë, nuk e meriton të jesh gazetar I saj. Do të shkosh në spaq, jo në burg, sepse partia është zemërgjër, por do të shkosh në ndërmarrjen gjeologjike, të punosh e të riedukohesh në gjirin e gjeologëve. Frrokut as që I kërkuan të shpjegoj. A I filloi kështu punën në ndërmarrjen gjeologjike në Spaq, duke lënë në Tiran familjen e ti të trënditur për sa kishtë ndodhur, por më shumë për atë që mund të arrinte më pas dhe që askush nuk mund të dinte se deri ku do të shkonte. Aty Frroku kaloi 2 vjet plot vështirësi pranë sondës së shpimit, në të ftohtit e dimrit, larg familjes dhe shokve të redaksisë që kur e shihnin në të rallë në Tiran, bënin si kur nuk e shihnin. Ftohtësia e shokëve me të cilët punoja në gazetë, do të kujtoj vite më pas Frrok Çupi, u bë më e akullt se akulli dhe të ftohtit dimëror I Spaqit. Dua të besoj se jo shumë pak prej tyre kishin frikë. Pas 2 viteve Frrokut I bën një favor, e kthyn në Tiranë, por jo në profesionin e tij si gazetar. Atë e dërguan të punojë në ndërmarrjen artistike në Migjeni, në repartin e lullave. Më pas, kur diktatura po e ndjen të fundin dhe po derdhte demagogji me bollëk për të treguar se po ndryshon të natyrë, ati I ofrojnë punë në institutin e folklorit. Fillimisht nuk I u kthye e drejta e botimit. Më pas, a I botoj sërish në Zëri I Popullit. Me nisjen e lëvizjes që përmbysi komunizmin në Shqipëri, Frroku u bë kryeredaktori I parë I gazetës Rilindja Demokratike, gazetës së parë opozitare ndaj regjimin. Në rrethana jo të qarta, atë do të largojnë nga Rilindja Demokratike. Kryetari I Partisë Demokratike, Berisha, në një takim ku ishin të pranishëm edhe unë e Mitro Çela, po thuaj akuzoi hapur Frrokun si bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit. Rilindja Demokratike, disa herë në artikuj të ndryshëm të saj, më direkt, do të përsëris këtë akuzë të Berishës. Frroku do të bëhet në atë kohë një nga kundërshtarët më të pajipur të kryeministrit Berisha, për të rikthyer pas disa vitesh në aleat I tij. Dënimi I Mitro Çelës dhe largimi nga Tirana si korrespondent për Gramshin e Librashtin. Pas Frrokut, në nëntor të vitit 1985, e pësoi edhe Mitro Çela, ish shef I sektorit ekonomik të gazetës. Masa që u mor ndaj tij ishte mjaft më e lehtë, po të krahasohet me atë që I u dha Frrokut. Unë qëllova me fat, thot Mitro me humor. Komiteti qendror vuri dorën në zemër. Në atë kohë unë nuk punoja më në Zëri I Popullit, por siç më ka thënë Mitro, atë e larguan nga Tirana dhe e dërguan korrespondent I gazetës Bashkimi për Elbasanin, Gramshin dhe Librashtin. Disa muaj më parë Mitro ishte lavdëruar jo pak në Komitetin Qendror të Partisë për artikujt që kishte botuar. Mjaftoi një artikull I diskutueshëm dhe ai u ndëshkua. Në të vërtetë vet Mitro, sa herë ka folur për masën që I është dhënë atij, nuk është shprehur mjaft qartë.
Ai e ka kaluar këtë si me shaka duke thënë se, Frroku ishte ndëshkuar për disa kë peshk, ndërsa ai për disa këre qel fiku për eksport. Mua, në një takim të rastit që pata me ta ato ditë, më ka thënë se ishte kryeredaktori, Arshin Gjezo, ai që po e largonte nga gazeta. Ai më tha se ja kishte thënë këtë gjë edhe mitit tonës, shefit të drejtorisë së shtypit në komitetin qendror të partisë, duke shtuar madje se Arshin Gjezo kështu po i largonte nga gazeta një nga një njerëzit që nuk i donte, sikurse kishte vepruar edhe me mua. Nuk e di saktësisht sa vite qëndroi Mitro Çela si korrespondent i bashkimit. Atë një ditë e kthyen sërish në Tiranë dhe emëruan shef në sektorin ekonomik të kësaj gazete. Sikurse shkruan ai në kujtimet e tij, në dhjetorin e vitit 1990, kur porsa kishte filluar lëvizja demokratike në Xhmi Hoxha e veja e diktatorit, kishte thënë se partia e punës e kishte projektuar Mitron si kandidat të saj për deputet. Në zgjedhjet e rastit, Mitro bëhet deputet i Partisë Demokratike, partia e parë opozitare e regjimit. Një kolegu ton të përbashkët, Mitro i ka thënë ato ditë se e kishin propozuar madje edhe për sekretari i Komitetit Qendror të Partisë së Punës. Mitro u bë një nga antarët e kryesisë së Partisë Demokratike, por pa e dorëzuar kartën e antarësisë në Partinë e Punës. Ai thoshte me humor, si gjithnjë, se kartën ia kishte dhënë atij Ramiz Alia, pasuesi i diktatorit, prandaj ai mund t'ia dorëzonte këtë kartë vetëm atij. Me Mitron u takuam sërish si kolegë në Rilindja Demokratike. Nuk punuam për shumë kohë bashkë. Fillimisht, kur gazeta ishte në opozitë dhe në pushtet ishte Partia e Punës, Mitro u largua për disa kohë nga gazeta dhe u shtrua në spital. Nuk e morëm vesh kur se përse u shtrua. A i vetë na thoshte se mjekët nuk ia përcaktonin dot diagnozën. Më pas a i do të vazhdonte edhe pak kohë në gazetë, deri në zgjedhjet e dyta pluraliste, fillimi i vitit 1992. Në zgjedhjet e dyta pluraliste, Mitro thoshte hapur në redaksinë e Rilindjes Demokratike se ai do të ishte kryeministri i pas zgjedhjeve. Në të vërtetë kryeministër u zgjodh Aleksandër Meksi. Mitro, siç tregon në kujtimet e tij, u bashkua me fraksionin e parë që u krijua në Partinë Demokratike, të quajtur Mocionist. Pjestar të këti fraksioni u larguan nga Partia Demokratike dhe krijuan një parti tjetër politike. Mitro thot se edhe ai ishte mocionist, por nuk u largua si të tjerët, qëndroi në Partinë Demokratike në këtë kohë në pushtet. Duke jetuar në Belgjikë, nuk e di mirë se si kanë kaluar vitet e mëtejshme të Mitros. Di se ai punon në një televizion privat kritik ndaj Partisë Demokratike dhe qeverisë së kryeministrit Berisha. Di edhe se boton kujtimet e ti, gjithnjë me një loj humori, që kryon një loj konfuzioni midis të vërtetës dhe fantazis. Vet ka thënë se i boton ato për të përfituar nga honoraret e shtypit, pra për të kontribuar disi në financat e ti. Në shtypin elektronik kam lexuar të shkruhet për Mitron, nga tipa të till politikanësh nuk mund të presësh kur një gjë serioze, të përkushtuar që të ketë kërkuar sakrifiz, vetmohim, privacion, vuajtje, dhimbje. Ata vetëm shkasin si ato larvat e vogla të bretkosave, me ca shakara të vakta, buzqeshje sakate e një butësi fjale që ka raste të kallë krupën. Digniteti është me vite drite largë nga ta. Në shtypin e shkruar në gazetën Korrieri, kam lexuar një artikull të analistit të njohur Fatos Lubonja me titull Pun Batakçish. Në artikull, botuar me 28 dhjetor 2009, përmenden me emër dy kryetarët e partive kryesore politike të Shqipërisë, Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, si edhe dy emra anëtarësh të Këshillit Bashkiak të Kryeqytetit, njëkohësisht gazetar, midis tyre ai Mitro Çelës. Të katër përmenden për privatizimin apo shitblerjen e parregull të 1300 metrave katrore tokë në qendër të kryeqytetit. Si histori privatizimesh, shkruan autori i artikullit, ajo është aq e rëndon, sa ndoshta të vetmen vlerë që ka, për të marrë mundimin të shkruash, është që t'u lihet një dëshmi më shumë nipërve dhe mbesave të këtyre batakçinëve,
që një ditë të dinë se si janë pasuruar gjyshërit e tyre në kurriz të të gjithë shqiptarve, se si gjyshërit e tyre politikan punën publike e kanë pasur thjesht si mundësi për të marrë rëshfete dhe përfitime nga gjyshërit biznesmen, që biznesin e tyre nuk mund ta. Ndërtonin pa rëshfete dhe se këto biznese mund të lulëzonin edhe më mirë mendimin e gjyshërve gazetar, që në vend të punës së gazetarit bënin punën e sekserit. Do të dëshiroja shumë që mendimet e mësipërme të jenë të nxituara ose të gabuara. Sidoqoftë, për një gjë jam i sigurt, Mitro nuk preket shumë nga artikuj apo opinionet.